Absolutisht që ne jemi dakord që të ketë një lloj transparence dhe është shumë mirë që domethënë shikohet edhe ka një lloj fuqizimi për sa i përket insistimit që ligji thot duhet të jetë kjo lloj transparence. Për shembull parimi i publikimit të dhënave që partitë politike duhet ta bëjnë atë jo vetëm online, por edhe në faqet e tyre detyrohen që të paraqisin çdo lloj shpenzimi dhe çdo kontribut, çdo donacion. Ajo që kërcet në kuptimin e asaj që ne kemi pasur gjithmonë janë palët e treta, donatorët hije që zakonisht kanë qenë problematike dhe shqetësues për qarkullimin e parave të pista brenda partive, për aktivitete jashtë zgjedhjeve, por edhe posaçërisht brenda zgjedhjeve. Për shembull detyrime që ata kanë një herë në vit të raportojnë, të deklarojnë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është patjetër një çështje që duhen detyruar palët politike, sepse kemi parë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që ka parti të cilat nuk e çojnë si thua këtë lloj deklarimi pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo ka bërë të mundur që ekspertët që kanë punuar të shkojnë pak më tej për të fuqizuar sanksionet. Dhe ndoshta për herë të parë ne shikojmë që do ketë përjashtime të partive nga garat zgjedhore në rast se e shkelin këtë ligj. Edhe ndoshta edhe jo vetëm përjashtimin nga garat zgjedhore, por ndoshta edhe nga ajo që nuk do të financohen nga fondet publike. Kështu që të gjitha këto absolutisht nuk është se nuk kanë qenë në fokus të asaj që ne kemi thënë që palët politike dhe partitë politike duhet jenë në këtë lloj presioni edhe të vendosjes së një kulture që të çdo para që merret për funksionimin e partisë brenda fushatës zgjedhore dhe jashtë saj, duhet informuar publiku, duhet të jenë të qartë një herë brenda strukturave, për shembull ajo pjesa që ndonjëherë ka parti që nuk kanë as regjistër të regjistrimit të çdo lloj shpenzimi dhe të ardhurave, prap risillet në kujtesë edhe është një procedurë që parti që nuk kanë dhe kryetar pasi në një inspektori ka ndryruar jetë. Parti që janë krijuar nuk ka zyra, domethënë nuk i gjen dot edhe nëpërmjet adresave të cilat nuk i kanë të updateuara ose të shumë publike për të thënë që është dhe vështirë për t'i gjetur, ashtu si kundër edhe vetë Komisioni Qendror në raportimin që ai bën edhe ai një herë në vit para Kuvendit të Shqipërisë mundet. Ajo që vlen, që unë mendoj që duhet thënë është që kufit e donacioneve janë disi më të rritura, më të fuqishme, në kuptimin në ç'kuptim, jo se nuk ka pasur tendenca për t'i kontrolluar kufit e donacioneve, por le të themi që t'jem dhe unë korrekt, po i referohem, vendosen tavane të qarta, për shembull deri në 200.000 lekë të reja, individët, patjetër që do të bëhen vetëm nëpërmjet mundësisë së transaksioneve dhe jo para kesh. Pra nuk ka më para në të zezë, nuk ka me çanta më tek partitë politike. Përjashtohen si thua nga transaksioni dhe veprimet bankare, vetëm si thua kuotizacionet që mblidhen, që ato mund të jenë kesh, po dhe ato duhet jenë të regjistruara në këtë regjistrin që tash brenda strukturës së financës dhe personit i cili është i përgjegjshëm. 500.000 lekë të reja është personi fizik i regjistruar, domethënë gjitha këto janë tavane që nuk mund të tejkalohen dhe 1 milion lekë kompani ose si thua biznese që mundet dhe të gjitha këto lloj transaksionesh duhet i bëjnë nëpërmjet një llogarie bankare e cila dhe ajo është publike dhe që do t'jetë e kontrollueshme dhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve gjatë auditimit që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i bën. Natyrisht që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ne kemi thënë gjithmonë, ne kemi diskutuar edhe së bashku që ne edhe në periudhën zgjedhore, por edhe jashtë saj, pra gjatë periudhës së vitit kalendarik që ka aktivitete të ndryshme partia ose subjekti, kemi thënë që nga njëherë nuk i ka kapacitetet e duhura për t'i shkuar deri në fund. Këtu ka një qasje pozitive për të thënë që për ta fuqizuar, le të themi, nëpërmjet për të fuqizuar KQZ-n në këtë rolin kontrollues. Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili ka një tendencë për të zgjeruar kompetencat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në auditim, në verifikim direkt, në aksesin e dënave, edhe në bashkëpunim, edhe me tatimet dhe institucionet e tjera. Dhe ndoshta kur shikon edhe kryesisht dhe kur nuk është i bindur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, mund bëj ato kallëzime duke bashkëpunuar me institucionin e prokurorisë, apo dhe ndoshta edhe me SPAK-un si institucioni i cili ka shumë pritshmëri për sa i përket asaj që të dënohet krimi zgjedhor. Krimi zgjedhor, korrupsioni në zgjedhje. Edhe si thua precedent të tjerë që prekin standardin e zgjedhjeve.